Autoritetet shëndetësore në Angli vendosën ditën e mërkurë se të gjithë ata shtetas që vinë nga Europa dhe shtetet e bashkuara nuk do të kenë nevojë të karantinohen. Lajmi u bë i ditur nga Ministri i Transporteve dhe u mirëprit nga kompanitë ajrore dhe ato të transporteve. Nga data 2 gusht, të gjithë ata persona që kanë marrë vaksinat e aprovuara nga Agjencitë e Medikamenteve në Europë dhe SBA nuk do të duhet të karantinohen në mbërritjen e tyre në territorin anglez. Sipas të gjitha gjasave, ky vendim i qeverisë angleze do të ndiqet edhe nga pjesa tjetër e Mbretërisë së Bashkuar. Megjithatë, udhëtarët do të duhet ende të testohen para nisjes dhe pak pas mbërritjes në Angli. E kemi thënë gjithnjë që duhet të veprojmë në linjë me atë që po ndodh në botë. Sigurisht, fakti që pjesa më e madhe e njerëzve në Europë dhe SBA janë vaksinuar na bën që të ndërmarrim vendimin për t'i lejuar ata që janë vaksinuar me dy doza të shmangin karantinën, për sa kohë ata testohen përpara se të nisen dhe pasi të mbërrin. Në anën tjetër, SBA vazhdon të mbajë të mbyllur kufit për vizitorët britanik, kështu që për kompanitë si British Airways dhe Virgin Atlantic, fluturimet do të jenë kryesisht nga SBA drejt Britanisë. Pas lajmit të bërë të ditur ditën e mërkurë, aksionet e kompanive në fjalë u rritën me respektivisht 4 dhe 5%.